pastri bashkimit me Donaldin. Bora Zemani merr surprizën e bukur. Bora Zemani ka marrë së fundmi një surprizë të këndshme nga fansat e saj. Disa fansa kanë dërguar një parashut pranë vetit të punës. Ku shijej fotoja moderatorës, kravlezërve veshaj. Kjo surpriz vjen pak dhe pasi moderatorja foli publikisht për rikthimin me Donaldin. E ftuar në emisionin e ti, Bora Zemani tregoi se si ndodhi ribashkimi i tyre, dhe sigurisht që një rol të rëndësishëm ka pasur mikesha e saj, Semi Aupaj. Aktori zbuloi se i kishte shuar Semit që të flasë me Borën.